Në Durrës, në raportimin e kolegut tonë atje Aldo Mustafa, pasi gjykata ka dhënë masat e sigurisë pas arrestimit nga policia të Nazmi Selmanit, presidenti i ekipit të futbollit Iliria të Fushkruajs dhe të afërmëve të tij, pasi kishin kërcënuar presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Përshëndetje Aldo, çfarë ka vendosur gjykata për Nazmi Selmanin dhe pjesëtarët e tjerë të familjes tij të arrestuar nga policia? Ju përshëndes atë përsa i përket çështjes. Në fjalë të pesë shtetasit u përballën sot me akuzat e prokurorit dhe gjithashtu vendimin dhe masën e gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, ku është vendosur se shtetasi Nazmi Selmani dhe shtetasi Petrit Selmani i është caktuar masa arrestit me burg, ndërkohë për shtetasit e tjerë është kryer vetëm masa e detyrimit të paraqitjes. Kujtojmë këtu se pak ditë më parë pati një situatë të vështirë midis këtyre shtetasve, pra disa kërcënime dhe një situatë konfliktuale e cila çoi këta shtetas në qelin, ndërkohë që nga deklarimet ditën e sotme pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, këta shtetas kanë deklaruar konkretisht Nazmiu se janë mik me Armand Dukën, por që nuk e ka kuptuar se si situata ka grëvuar në këtë pikë. Nga ana e tij ka qenë thjesht dëshira e mirë për të birin dhe në kushtet e konfidencave që ka pasur me këtë të fundit, ka dashur që të krijojë mundësi për djalin e tij në lidhje me pra vendosjen e tij në skuadrën për kace që ka kërkuar, por që kjo situatë ka grëvuar dhe në debate sipër shtetasi Nazmi Selmani ka deklaruar se ka qenë thjesht çështje gjatë nxehtësie teksa kanë ndodhur këto shkëmbime bisedash, le të themi, apo kërcënimesh, por që absolutisht qëllimi i tij nuk ka qenë dashakeqës ndaj shtetasit në fjalë. Pavarësisht të gjithave, Armand Duka ka kryer denoncimet përkatëse dhe ditën e sotme këta shtetas janë përballur me akuzat e prokurorisë dhe gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, teksa janë lënë në burg pra shtetasit Nazmi Selmani dhe Petrit Selmani. Ndërkohë për shtetasit e tjerë të cilët u arrestuan nga policia, çfarë vendimi ka dhënë gjykata? Përsa i përket shtetasve Santiago Selmani, Brian Selmani dhe gjithashtu Redian Losi është lënë masa arrestit, është lënë masa ndjes e detyrimit të paraqitjes, pasi këta shtetas nuk janë provuar që të kenë kryer, le të themi, vepra të rënda kriminale, ndërkohë që do të vazhdojnë ende hetimet e mëtejshme edhe për shtetasit të cilët kanë dërguar mesazhet, pra siç e tham edhe më herët, pasi ka pasur një situatë kontradiktore midis Petrit Selmani dhe Nazmi Selmanit, ku Petrit Selmani ka deklaruar se në mesazhet ka qenë ai që i ka dërguar dhe jo Nazmi Selmani, por është, le të themi, një bisedë e zhvilluar nga telefoni i Nazmi Selmanit nëpërmjet Petrit Selmanit, por që për këto detaje do të sqarohen më tej në çështjet në vijim, pasi pritet të kryhet apelimi i vendimit të marrë ditën e sotme në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës. Faleminderit Aldo për gjitha këto informacione që na përcolle nga qyteti Durrësit.